Fshati Nart në Vlorë, prej më shumë se një muaj, është prekur nga mushkonja të shumta duke sjellë shqetësim në zonë. Edhe pse Bashkia e Vlorës nisi desinfektimin disa ditë më parë, banorët e Nartës e përshkruajnë këtë proces pa seriozitet dhe në mënyrë selektive. Ata thonë se nuk qëndrojnë dot jashtë për shkak të mushkonjave, ndërsa për në banesë kanë blerë aparatet kundër insekteve. Vrasë erdhen shumë mushkonja, umbush komplet fshati. As nuk është shedhur as edhe një pik, të themi u disfektua kjo punë. Po si po vajta në Vlorë për të marrë ilaçe për mushkonjat brenda se nuk ka pas disinfektim nga shteti, fare. Jo, jo. Absolutisht s'ka. Ka një muaj gjysh. Pas për bëj. Ti shkoj me shkonja? Është bërë procesi disinfektimi. Nuk di. S'kam parë unë, domethënë disinfektim do kalojnë domethënë dhe për në këto lagje domethënë që duhet të kalojë këtë. S'kanë pasturuar kanale. Pas përmbytjes, pasturuar në të kanalin aty një 300 metrë, 500 metrë, sa është. Te në shatë brënda, pasturis ka fundur. Banorët e Nartës shprehen se situata e mushkonjave është të rënduar më shumë në fshat pas përmbytjeve të 4 tetorit, pasi kanali i ujërave të larta të papastruara vërshoi në rrugë si dhe dalja e ujërave të zeza, duke u bërë edhe burim për mushkonjat. Ata kërkojnë që proceset e desinfektimit të kryhen në kanal dhe gropa septike. Kjo në kanalet e ato ushton shumë. Ku ka ujra që kanë ardhur nga kanalet që erdhën, se këtu erdhë mu. Mo më ra shpia, the, në ujrat. Pas përmbytjes, në ushtu në shumë. Edhe ata janë, musi ata bombarduset Amerikanë. Nuk rinë do të 5 minuta për jashtë. Se janë po thuaj se janë këto grupa skeptike që janë, dhe gjire do më thënë që i lënë do më thënë këshu do më thënë dhe ujë ndënjur, gjithmonë ka probleme në metë. Përmbytjet e 4 tetorit zbuluan mungesën e seriozitetit të disa institucioneve dhe nevojën për kontroll më të mirë nga përgjegjësit. Në një kohë që kanalet duhej të ishin pastruar pas shirave, institucionet kanë filluar pastrimin me vonesë. Procesi i desinfektimit nga Bashkia e Vlorës e planifikuar për në muajin gusht me një buxhet prej 20 milion lekësh të vjetër, duhet të ishte realizuar më herët.